Përshëndetje nga Italia, Adrin. Knasi, faleminderit për kohën. Atëherë, tensionet e larta në veri, provokime nga ana e Serbisë që i kemi pa në fundjavën e kaluar dhe në anën tjetër një përmbajtje profesionale nga ana e policisë së Kosovës. Si ke pa gjitha këto zhvillime, pasi nuk ju kemi dëgjuar të flisni për mediat në Kosovë, gjitha këto zhvillime që e sollën gjendjen në veri në një nivel që nuk është parë tani e sa kohë? Faleminderit për ftesën. Në fakt, gjendja, sidomos në pjesën veriore të shtetit tonë, nuk është aq e mirë, por veprimet që i ka bërë qeveria e Kosovës janë të drejta, janë ligjore, sepse janë në pajtim me marrëveshjet e Brukselit, veçanti marrëveshjen për lëvizjen e lirë, respektivisht për reciprocitet në targa. Është pritur që do të ketë tensione, sepse Serbia në vend se të qetësohet, të marë përgjegjësit për 3 gjenocide në Ballkan, një prej tyre në Kosovë, Serbia ka rikthyer veten si një faktor destabilizues dhe mezi pret të gjejë shkas për të destabilizuar vendet fqinje për 2-3 javë. Pra ka pas përpjekje që ta destabilizoj të vejnë e luftë malin e zi, tani gjoja në reagim të reciprocitetit kryon tensione në verit Kosovës, është afruar jo me ushtri, jo me aviona, sigurisht me komoditetin që ka nga Rusia e përkrahjet. Unë mendoj që qeveria Kosovës nuk duhet të zëmbrapset, natyrisht duhet të ketë kujdes që gjendja në veri të jetë nën kontroll dhe mos të jetë pretekst Serbisë që të kthehet në ato andrat e ndarjes Kosovës siç i pam në vitet 2016-2017 dhe të bashkëpunoj me partnerët ndërkombëtarë. Unë nuk e dija ka konsultu qeveria partnerët amerikanë e evropian, sido që tjetë është shumë mirë që të jetë në kontakte dhe në konsulta. E pash që kur t'i kishte qenë biseda me Stoltenbergun, me NATO-n, është shumë mirë, po duhet rregull të konsulta me shtetë.